Më në fund pagës drejtësi, dosjen e 21 janarit e merë në dorë SPAK. Kështu vendosi sot gjykata e lartë, ku përveç se ja kaloi kompetencën SPAK-ut, i kërkoi këtij fundit hapet procedim penal për Sali Berishën, Lulzim Bashën dhe Andrea Prendin. I pari kryeministër që dha urdhrin e vrasjeve, i dyti ministri i brendshëm që e zbatoi urdhrin dhe i treti komandant i gardës, por që tani është me detyrë nga partia në pushtet. Në seancën e sotme gjyqësore në gjykatën e lartë ishin pranishëm edhe familjarët e viktimave. E prisni me drejta fiton. Kështu u shpreh Eveja dhe xhaxhaja Aleksnikës. Kështu u shprehën Eveja dhe xhaxhaja Aleksnikës. Ata kërkojnë që SPAK ta hetojë çështjen me objektivitet. SPAK duhet të regjistronte procedimin dhe duhet të ishte kthyer përgjigje nëse kemi elemente veprës penale apo jo, argumentuan gjyqtarët e gjykatës. Lart. Si që dhe u mor vesh më herët, pazaret përfunduan me sukses. Në një mbledhje të përbashkët ditën e sotme, Partia Socialiste dhe Rithemelimi janë dekorcuar për ngritjen e dy komisioneve hetimore, konkretisht për koncensionet në shëndetësi si dhe për daljen e të dhënave nga sistemi TIMS. Duke e amnistuar aferat e tjera të Edi Ramës. Partia Socialiste dhe Rithemelimi kanë rënë dakord në parim që kuvendi të ngrejë një nën komision për reformat që përbëhet nga 4 antar, 2 cakton Çuçi e 2 të tjerë Bardhi. Nën komisioni është përgjegjës për diskutimin dhe shqyrtimin e paketave ligjore, reformave dhe ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar apo ligjeve që kërkojnë gjithë përfshirje, përfshir ligjet që janë nevojshme për procesin e integrimit evropian. Komisioni merr vendimet me konsensusin e të gjithë antarëve dhe më pas i kalon aktet e dakordsuara për shqyrtim e miratim në seancë plenare. Të mërkurën mblidhet konferenca e kryetarëve për të miratuar vendimet për ngritjen e nën komisionit. Në mbledhjen e sotme të konferencës së kryetarëve morën pjesë edhe deputetja Lulzim Bashës, Flutura Açka si edhe Jorida Tabaku. Pasi u mbyllën pazaret, Elisa Spiropali doli për t'i purifikuar duke i shitur si të drejta normale të opozitës të rregulluara me ligje të tjera si këto, se deri dje nuk ishin të drejta ato në fakt. Me këtë pazar shkarkohet edhe Enkileda Libejaj nga Komisioni për Reformën Zgjedhore. Me këtë pazar tani votohet lehtësisht edhe amnistia penale e të tjera si këto. Flutur Açka demaskon pazaret PS-ri Themelimi. Në fakt, deputetja e rreshtuar në grupin e Lulzim Bashës thotë se marrëveshja me Spalve ka ekzistuar që më parë, ndërsa shpreson që të mos ketë një skenar të errët pas negociatave. Por ajo që paralajmëron me të drejtë Açka është fakti që kjo marrëveshje mund të minojë reformën në drejtësi. Me Çpash ishin marrëvesh më parë, pasi oferta vinte nga vetë socialistët. U la që nesër të vendoset për cilët komisione nga dy që do të jepen. Druaj se është parathënia e bllokimit reformës në drejtësi për të ruajtur status quo dhe me shënjestër të largët, por shumë të afërt SPAK dhe reformën në drejtësi. E them këtë për shkak të fshehtësisë së negociatave. Nëse shkohet drejt kësaj, do të jetë fatale për vetë opozitën që do të amnistojë Ramën të parin. U tha që parlamenti nuk ka funksionuar. Pyetja që bëra, po me ligjet që kaluan pa diskutim, ligjet që kaluan pa kuorum, çfarë do të bëhet? Nuk mora përgjigje. Me sarkazëm ju kërkova një komision hetimor për të shkallëmuar SPAK-un. Sigurisht që fjalët e mia mund të duken si poezi, por poezia ne edhe vahet. Ne do të vajtojmë shpejt demokracinë nëse ka ndonjë skenar të errët që sot nxituam ta veshim me kujdesin e ndërkombëtarëve, thot Açka. Këta janë bashkuar, por zihen për ditë. Mbledhja e grupit parlamentar të PD-së edhe sot u shoqërua me debatet ashpra. Këtë herë janë përplasur Tritan Shehu me Gledion Albatin. Ajo që kërkon Shehu është për te çdo lloj imagjinate, por në këtë vend nuk të habit më asgjë. Se ashtu tha edhe Rama që kur nuk bashkëpunon me non-gratën, por po vulosin pazaret e radhës. Tritan Shehu i kërkon grupit që të vendosin si kusht për mazhorancën lirimin e Sali Berishës. Shehu gjithashtu kërkon vazhdimin e aksionit opozitar të kaosit. Mirpo kolegu i tij është përgjigjur me tonet ashpra. Mirpo kolegu i tij Bledion Albati është përgjigjur me tonet ashpra, duke i kujtuar se ai nuk ka marrë pjesë në aksionin parlamentar. Ne duhet të shpëtojmë Sali Berishën nga arresti dhe për këtë duhet të vazhdojmë aksionin opozitar. S'kan fare rëndësi këto që marrim negociatat, thot Shehu. Ik more, ti nuk e bër asgjë në kuvend për aksionin opozitar dhe flet këtu për të. Ju përgjigjen Albati. Pas këtij momenti ka nisur një debat verbal mes të dyve. Bledion Albati më pas ka dalë jashtë dhe ka biseduar me flamur në okën. Edhe pse të zhytur këmbë kokë e tani po u hapen edhe dosje të reja, familia Berisha vazhdon të hedh hisyve shqiptarve që ka grabitur në 30 e kusur vite. Vajza e Sali Berishës, Argita Maltezi, doli sot në një konferencë për shtyp në një hotel me 5 yje bashkë me avokatët e të atit dhe të shoqit dhe foli për dosjen Partizani që i ka izoluar dy meshkujt e saj të rëndësishëm. Argita Maltezi thot se arrestimi i të atit dhe bashkëshortit të saj është politik. Maltezi deklaron se ministri Tauland Balla në SPAK ka bërë kallëzim të rrem dhe për këtë duhet të jap llogari. Po ashtu ajo shpjegon sipas saj se si Berisha dhe Maltezi ndodhen në arrest në fazë hetimesh pas një provë dhe pas një fakt.
Maltezi rendit disa nga shkeljet që janë bërë për këtë çështje nga SPAK. Për argitën, masa ndaj Sali Berishës është në fakt një goditje për opozitën e vendit. Të njëjtin vendim, së bashku me disa vendime të tjera, KRT Rama miraton një master plan që parashikohet si zonë U12, plani u miratua me vendim të KRT-s, keni të gjitha firmat e drejtorëve të Edi Ramës. Një nga pretendimet e tjera është se SPAK tjerë tymnaja dhe më pas hidhet kjo tymnaj. Çfarë është ligj ndryshohet me ligj ose me dekret dhe jo me gjykat. Dekretet presidenciale provojnë se klubi i futbolit nuk ka qenë në planin e përhapjes. Këtë e konfirmon dhe OPG-ja. Dekreti është aty, klubi i futbolit shërben si lokacion dhe jo objekt, thot Argita Maltezi. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku akuzon qeverin Rama se me taksat e shqiptarve do ndërtoj portin e Durrësit, ndërkohë që premtoi të kundërtë në fillim projekt me fonde private. Sipas saj, akti normativ që nis diskutimet sot ka më shumë taksa, inflacion të krijuar nga qeveria dhe 90 milion euro për portin e Durrësit nga xhepi i qytetarëve. Duke e përllogaritur shumën, Tabaku thot se ky projekt do i kushtoj buxhetit të qytetarëve plot 400 milion euro. Pa kaluar as 2 muaj nga fillimi i vitit, qeveria sjell buxhetin për ta ndryshuar në parlament. Ndryshimet që fillojnë të diskutohen nesër kanë dy element kryesor. Elementi i parë lidhet me të ardhurat. Kemi një rritje të ardhurave në buxhetin e shtetit që nuk vjen nga asnjë faktor normal, por vjen veç prej rritjes së taksave dhe çmimeve. Inflacioni socialist që ka të paktën 3 vite që dëmton xhepat e qytetarëve shqiptar, tashmë po sjell më shumë të ardhurat në buxhetin e shtetit. Po ku shkojnë këto? Këto të ardhurat shkojnë për përmirësimin e arsimit, në shëndetësi, për rritjen e pensioneve, shkojnë në ndonjë sektor që lidhet me shumicën e qytetarëve? Përgjigja është shumë e thjeshtë, është jo. Ndërkohë që të gjitha të ardhurat shkojnë tek porti i Durrësit mbasi kaluan një ligj me mungesë transparence, korruptiv me një procedurë të përshpejtuar që askush nuk e kuptoi e nuk e mori vesh për portin e Durrësit. Transferimi i portit të vjetër për cilin thanë që nuk do harxohet asgjë nga buxheti i shtetit, po fillon dhe po merr pagesat e para. 400 milion euro në total do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 90 milion euro. Filloi pikërisht me këtë ndryshim që nis të diskutohet nesër në parlament. Tani vjen i emrin ju, a është ky vendim për shumicën apo për pakicën? Si gjithmonë, 10 vitet e fundit vendim që i shërben vetëm pakicës, thot Tabaku. Kryetari i PD-s Shpëtimi Drizi me këtë partiçk trumbeton se mbron çështjen Çame, por faktikisht duke përdorur logon dhe 3 mandatet parlamentare, Shpëtimi i doganave po mbron dhe shton interesat e tij, duke u lidhur në ortakëri me 2 oligarkë të PS-s në biznes e ndërtimi. Maskuar pas djalit Denioni Drizi, më 20 qershor 2018 Shpëtimi ka krijuar kompaninë e ndërtimit Solid Construction SHPK në ortakëri me Klodiana Llajbeu në Spitalit Amerikan. Klodiana Llajbeu ka qenë oligark i pushtetit të Sali Berishës deri në vitin 2013, ndërsa prej 11 vitesh është oligark i pushtetit të Edi Ramës. Me firmën e ministrave Ilir Beqaj dhe Ogerta Manastirliu dhe me vendim të Edi Ramës, ortaku i Shpëtimit Drizit ka marrë afro 90 milion euro tender, ka marrë koncensionin e hemodializës me vlerë 110 milion euro dhe koncensionin e trajtimit të trombozës me vlerë 8 milion euro në vit, që nga krijimi Solid Construction SHPK ka qenë 100% de facto në pronësi të Shpëtimit Drizit dhe ka marrë 15 leje ndërtimi në Tiranë, Sarandë, Himare, Vlorë dhe nën kontraktor në rinë ndërtimin e banesave të pas tërmetit, ndërsa Klodiana Llajbeu ka qenë maska me 75% të pronsis, një ortakëri tjetër për sëri me emrin e djalit Denioni Drizi. Kryetari i partisë Çame Shpëtimi Drizi ka me bosin e ndërtimit të kullave e heceve Arjan Çukaj në firmën Coninvest SHPK të krijuar me 21 nëntor 2018 me aktivitet ndërtime ku kanë nga 50% pronsis e cili. Kur Edi Rama imponoi socialistëve të Sarandës si kandidat hotelxhiun Olton Çaçi nga Tepelena e me banim në Durrës, pamfleti paralajmëroi se bashkia do uzurpohej nga mafia e drogës dhe ndërtimit, ku bëjnë pjesë Gazdemi dhe Ulsi Rama, ndërsa kryetari Çaçi do firmoste pazaret e tyre. Një vit pas zgjedhjeve të 14 maj 2023 rezulton se bashkia e Sarandës ka rënë në duart e Gazdemit, xhambazit pazareve miliona euro pasuri me Edi Ramën, por i skeduar nga antimafia shqiptare e rajonale si ylli i trafiqeve, ndërsa prej 10 vitesh ortak de facto me Ulsi Ramën. Tashmë Gazdemi e ka uzurpuar bashkinë e Sarandës nëpërmjet familjarëve të tij në atë zonë, të cilëve kryebashkiaku Olton Çaçi u ka dhënë postet kyçe ku hartohen vendimet, jepen kontratat, lejet e ndërtimit, ndahen trojet e plazhet në Bregdet dhe zonat turistike preferenciale të Sarandës. Më pas korrik 2019, Ministria e Financave maskuar pas Aida Demit, i shiti Gazdemit dhe Ulsi Ramës 600 metra katror tokë shteti Buzdetit në Sarandë, ndërsa 4 ditë pas shitjes u pajis me certifikat pronësie për 1325 metra katror duke shtuar
për 725 metra katror si përfaqe deti të shënuar si tok. Mbi këtë si përfaqe Gazdemi dhe Olsi Rama përsërin në maskën e emrit Aida Demit ndërtuan hotel me lejen e bashkisë Sarande të Bablokut, ndërsa Nipi, drejtori i planifikimit të territorit, nuk urdhëron shkatrimin e tij, por vazhdon e shënon detin si truall në hartën e Sarandës, ndërsa në sektorët dhe detyrat e tjera administrative ku janë tenderet, kontratat qiraje, ujësjellës, sektor juridik, policia bashkiake, IMT e në shërbimet publike, kryebashkiaku Elton Çaçi ka mbushur me tepelenas, natyrisht jo veresie, për cilët do flasim në vijim. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani është pritur nga homologu i Hungarisë Peter Szijjártó nga Budapesti. Hasani vlerësoi mbështetjen e vazhdueshme të Hungarisë në rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s, teksa nënvizon se marrëdhëniet mes dy vendeve forcohen ditë-ditës. Sipas tij, ka rritje të qartë të bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve, teksa thekson se sot Hungaria është më e pranishme se kurrë në tregun shqiptar. Nga ana tjetër, homologu i tij hungarez u shpreh se situata e sigurisë në Europë është e paqëndrueshme, teksa theksoi se integrimi i Ballkanit Perëndimor është kyç për sigurinë e Europës dhe më gjerë. Dy ministrat nënshkruan dy marrëveshje të cilat kontribuojnë për të thelluar lidhjet Shqipëri-Hungari. Shkalla e papunësisë në ekonominë shqiptare shënoi një rritje të lehtë në tremujorin e fundit të vitit kaluar. Të dhënat e Instat tregojnë se shkalla zyrtare e papunësisë u rrit në 10.6% nga 10.5% që kishte qenë në tremujorin e kaluar. Megjithatë, shkalla e papunësisë në ekonomi ngelet në nivele më të ulta krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ku ishte në nivelin 10.8%. Gjatë tremujorit të fundit 2023, treguesi i papunësisë pësoi rënje e të lehtë për femrat, por shënoi rritje për meshkujt. Rritja e shkallës së papunësisë në ekonomi ka reflektuar kryesisht uljen e nivelit të punësimit. Shkalla e punësimit për popullsinë 15-64 vjeç ra në 66.7% nga 67.7% që kishte qenë një tremujor më parë, ndërsa ngelet lehtësisht më e lartë se niveli prej 66.5% i një viti më parë. Sipas një analize të Monitor, shkalla e punësimit ka shënuar rënje si për meshkujt ashtu edhe për femrat. Me bazë tremujore, punësimi ka shënuar rritje vetëm për industrinë me 1.7%, ndërsa ka psuar rënje në shërbime me 1.9% dhe në bujqësi me 1.3%. Një mesazh tronditës i ka ardhur sot Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Para vizitës në Prishtinë, zëvendës ndihmës sekretari për çështjet europiane dhe euroaziatike i SBA-ve Gabriel Escobar deklaron se Kosova po i sfidon me çështjen e dinarit serb. Duke folur për dialogun Kosov-Serbi, që sipas tij është në moment kritik, Escobar thot se Kosova, duke injoruar dialogun, po injoron edhe partnerët, sa i përket vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin serb. Escobar thot se i kanë bërthirë qeverisë Kosovës që të marrin seriozisht rekomandimet e tyre. Ne nuk po e vëmë në diskutim legjitimitetin e vendimit, por zbatimin e tij. Ne kemi nevojë që qeveria e Kosovës të bashkëpunojë me komunitetin ndërkombëtar që të gjejmë një zgjidhje për këtë vendim që ishte katastrofik, thot Escobar. Departamenti Amerikan i Shtetit komenton për herë të parë takimin e Milan Radojčić me ambasadorin serb në SBA Marko Gjuric. Radojčić është në listën e zezë të SBA-ve për përfshirje në krimin e organizuar ndërkombëtar. Por SBA-t bëjnë deklaratën e fortë kur thonë se Radojčić është krimineli dhe autori i sulmit në Banjs, ndaj duhet të dënohet. Sipas Dash, Serbia duhet të nxjerrë para drejtësisë përgjegjësit për sulmin e kryer nga strukturat paraushtarake në Banjs të Kosovës që rezultoi me vdekjen tragjike të një rreshteri të policisë së Kosovës. Ne kemi një qëndrim të qartë për zotin Radojčić, ai ka marrë përgjegjësim për sulmin në Banjsk përmes avokatëve të tij. Ai është një kriminal që duhet mbahet përgjegjës, thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Komuniteti i inteligjencës amerikane publikoi sot raportin vjetor të vlerësimit të kërcënimeve për vitin 2024. Në pjesën ku flitet për Ballkanin Perëndimor, jepet alarmi për rritjen e rrezikut për dhunë të lokalizuar ndëretnike. Raporti tregon se liderët nacionalistë kanë të ngjarë që të përkeqësojnë situatën dhe të rrisin tensionet për ta përdorur në avantazh të tyre politik. Gjithashtu thuhet se aktorët e jashtëm do të përforcojnë dhe shfrytëzojnë dallimet etnike për të rritur apo mbrojtur ndikimin e tyre rajonal ose edhe për të penguar integrimin e rajonit të Ballkanit Perëndimor në BE dhe institucionet euroatlantike. Raporti i kujton për leshjet midis nacionalistëve serb dhe autoriteteve të Kosovës që çuan në vdekje të një efektivi policie dhe plagosjen e disa të tjerëve, duke përfshirë ata të paqëruesve të NATO-s në vitin 2023, njohur si sulmi terrorist i Banjskës. Motej në raport thuhet se udhëheqësi serb i Bosnjës Milorad Dodik po ndërmerr hapa provokues për të neutralizuar mbikëqyrjen ndërkombëtare në Bosnjë-Hercegovinë dhe për të siguruar shkëputjen de facto të Republikës Srpska.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti reagon pas raportit të CIA-s amerikane. Kurti thot se Serbia përbën kërcënim për rajonin pasi është shtet jo demokratik. Sipas tij, dallimi etnik nuk është ai që shkakton konflikt për autokracia në Beograd e ndërlidhur me despotizmin në Moskë. Kurti thot se Kosova ka paralajmëruar në mënyrë koherente për rrezikun për sigurinë nga shtetet jo demokratike në rajon. Sipas Kurtit, këtë gjë më mirë se kushdo e din vetë SBA-t. Konfliktet nuk janë ndër etnike, nuk është dallimi etnik ai që shkakton konflikt, por është autokracia në Beograd e ndërlidhur me despotizmin në Moskë. Ne kemi paralajmëruar ka herë që shtetet jo demokratike edhe në rajonin tonë, jo vetëm në lindjet e Europës, janë rrezik për sigurinë dhe paqen. Natyrisht që këtë gjë hollësisht dhe thellësisht, sikurse SBA nuk mund ta di askush. Ajo çka bëjmë ne është se përgatitemi maksimalisht me krejt çka mundemi dhe dim. Andaj përruam këtë qendër shtetërore për siguri kibernetike për trajnimet, të cilat do të merren dhe do të ofrohen aty, thot Kurti. 5 muaj pasi ndrojet zbulohet testamenti i fundit i aktorit të ndjerë Matthew Perry, ylli i Friends ndrojet me 28 tetor 2023 në moshën 54 vjeçare, ai u gjet në jacuzzi në shtëpinë e tij nga ndihmësi i tij. Matthew ja ka lënë shumicën e pasurisë së tij Elvis Single Living Trust, i quajtur sipas personazhit Woody Allen në Annie Hall vitit 77. Matthew vlerësohet kishte një pasuri prej 120 milion dollarësh. Të gjitha sendet e mia personale dhe shtëpiake, duke përfshirë por pa u kufizuar në bijuteri, mobilje dhe orendi, vepra arti dhe automobila, së bashku me çdo sigurim për një pronë të tillë do të kalojnë si pjesë pasurisime të mbetur, përshkroi ai në dokument. Aktori i ndjer krijoi testamentin e tij në vitin 2009 dhe emëroi Lisa Ferguson, menaxherja e tij e biznesit, dhe Robin Rosen, ish-gruaja e Mike Mayer, si bashkëekzekutues të testamentit. Megjithatë, dokumentet tregojnë se Robin ka refuzuar të veprojë si një nga ekzekutorët. Sipas testamentit të Matthew deklaron se çdo fëmijë që ai kishte pas vitit 2009 nuk do të kishte të drejtën e qartë për pasurinë e tij. Ai nuk pati fëmijë dhe nuk u martua kurrë. Sipas dokumenteve, Matthew emëroi përfituesit që ishin babai i tij Johnny Perry. Sipas dokumenteve, Matthew emëroi përfituesit që ishin babai i tij John Perry dhe nëna e tij Susan Morrison. E gjithë pjesa tjetër e mbetur e pasurisime do t'u shpërndahet administratorëve të The Elvis Single Living Trust, thuhet në dokument. Gjysmë motra e tij, Kate Morrison, dhe ishte dashura e tij Rachel Dunn janë gjithashtu të listuara si përfituese.